Shtunën. Një nominim, po. Po. Po le ma. Unë Shëndritit nuk ja kam frikën as kërkujt. Edhe mund të shkoj Selin edhe... Edhe me shku nominim, me bo sfidat. Ku e di, ai ndoshta unë fitoj sfidat. Po jo, mor. Po prish unë sfidën krahun tjetër, mi, se si do na fusin po, sfidë. Po, hik. Që kujtove ti? Harroje. Po, s'mund ta fusni dot me i sfidë gjithë katër ne. Ne me i sfidojmë, ai me sfidën deri në fund. Jo, ai në qoftë se do me m'heq mu, ai do më fusë në sfidë me ato. Po, po, unë, po ne me kë do jemi në sfidë. Ti, Rogerti, po, të ndamë. Ato tjerë të prishim. Po, të prishim ne më. Para së të prishej. Ha. A, si he më? Kështu funksionojnë. Kështu funksionon, më, si si funksionon. Bukuria e Big Brotherit është te surpriza, që ti kur nuk e di mekanizmin. Pa merak, i herë unë jam, unë e di, Po unë e di forcën pra time. E di forcën time. Do jetë Po larg ti je rreziku, a do ta them troç? Ti je rrezikume, ti je rrezikume me, vetëm me Selinin, kok në kok. Po, me Mateon. Me ne të dy. Po, edhe me ju të dy normal. Po, edhe me Mateon dhe Selinin. Po. Kaq. Kaq. Të tjerët, kushdo që t'jetë, ke maru punë. Në kuptimin jo se je e shpëtume, po që ke mundësi e Po jo mërë se publiku më do, no mjeri, e di, se në qoftë se kam marrë këtë pikë është sepse publiku ma ka dhënë shansin. Se kam bo ca nominime unë. Pse s'më nxorën mu, si ma të dobtën me nominimet? Po, më kishin nxjerrë. Jo, mi se ke arrit në një stad që je kundërshtarja. Po, jam antagonistja numër një, e di shumë mirë ajo këtë gjë. Le ta fitoj pra. Asaj, ore, me hikun e Rogerti, kush i jep debat asaj? Asnjë. Ajo mërzitet me Brikenin, thot Brikeni ikër, thot mu i qave Brikenas. Sepse Selin do argument në debat, do argument. Do situatë, do Ore, do t'ja plasësh, do situata, jo. Ja, ku ta shofësh nesër, do vit nga s'moj ty, jo këtë. Po patjetër, harroje. Se ajo do dali prapë në prime me ty. Edhe Arbri më kërko mu, pse s'merr mendim, po unë do të them, ore, për mu është gjest shumë i pahijshëm, si ky një burrë bëj koment për i po, celulit. Po, s'doshin me një gjuhë ato. A pesi tha, ti s'ke mendim, tha, a, s'pas kam mendim. Po nuk doshin ato, ato doshin me thanë që... Po ju me e disa se unë